1 qershor. Ngjarje. 1485. Matthias Corvinus nga Hungaria rrëmben Vienën nga Frederiku i III. 1533. Anne Boleyn kurorzohet mbretëreshë anglisë. 1792. Kontaki bëhet shteti 15 i Shteteve të Bashkuara. 1796. Tennessee bëhet shteti 16 i Shteteve të Bashkuara. 1812. Lufta e vitit 1812. Presidenti i Shteteve të Bashkuara James Madison kërkon nga Kongresi i Shteteve të Bashkuara që të shpallë luftë Britanisë së Madhe. 1959. Hapet Instituti Albanologjik në Prishtinë. Lindje. 1265. Lindi Dante Alighieri, shkrimtar nga Firenca. 1839. Lindi Abdul Frashëri, politikan, adhetar shqiptar. 1850. Lindi Sami Frashëri, dietar, studiues, shkrimtar e publicist shqiptar. 1926. Lindi Andy Griffith, aktor amerikan. 1926. Lindi Marilyn Monroe, aktore amerikane. 1936. Lindi Bekim Femiu, aktor i madh shqiptar. 1937. Lindi Morgan Freeman. Vdekje. 1868. Vdiq James Buchanan, presidenti 15 i SBA-s. 1952. Vdiq John Dewey, filozof, psikolog dhe reformator amerikan. 1999. Vdiq Avdi Gjaqku, nga Pashtriku, dëshmori kombit. 2005. Vdiq George Mikan, basketbolist amerikan. Festa dhe përvjetore. Dita ndërkombëtare e fëmijëve.